Dadja me shtëpit e varfra, ku jetuam ditët e vështirat pushtimit. Këndeju e endën dhe fëmijët e shqetsuar të luftës, duke jetuar në ngjarje që nuk shuhen dot kur nga kujtesa. Këtu dëgjuan hapat e rënda të fashistëve, krismën e pushkëve hakmarse të vëllezërve të tyre më të rritur. Të vegjën, të njom, u ngritën edhe ata në agim të vitit 1942 në luftë për të këputur vargojtë e rëndë të robërisë. Shenja e dytë, që ndodhe disa metro në të djathtë të dyre, është shtylla tehje. Ndërsa për brisaj, pema ku po qëndronë një. Kuptuat? Oho. Mirë ka filojnë. Sot shehem dokumentat më të rëndësishme të organizatës sonë debatike. Le të betohemi, se çfarë do që të ngjas, sekretin ton nuk do të trahtojmë kur. Betohemi! Mirë, shkojmë. Thank you.
Qua ke qëlla? Solit, me e te hape që nuk kësë qëllë është? Si s'mojnë me? Nuk e pejnë? Që të marë fut dreshin, zyba drejqit. Ska gja, bane një që nuk qëllëve. Bile po të më një gjysh mutë, më të nasë shfa elastikun me dorë. Adi me me neja të pishu të bësit nashesh. Ku përke njësë një me lujtë me rrugatëme? Solit, të shështë. Unë për ty bile kam vizitu dhe margimin. Më vërte? Po së? E qërë fa gimi? Solit, mos të mbej sate. Po të mnej ditje dhe se shpetoj për në shkollë. Mirë? Mirë. Faleminderit. Harovni se mi thioni jo në shmistnik. Edhe në shmë. Një më pafshim. Sono morto di sottile pietà. Sbaglia, c'era di. L'ha tutto bene. Mi ero papsi. Jamë i bi, këtu janë bima që më lodhëm neve gratëm halës të patim. Falem dhejt në mëngullet. Shë që shpres, po për Naimin, keni marrë vërgjë? Tani për tani jo, por ku t'gjën kurjeri nga qeta, dhe beset të do t'a sedhin në i lajt. Vallahi se di, po, a i ditje s'këllet. Po, kërëgoj e qi. Mirë. Astrit, të njojta vetëm nga zërë. Jesë mundat, më ndojë. Që përhet për aksionit, do në animojnë dhe patikasit? Po,
Së shpejti do na cilën informata të rëndësishme. Shumë mirë. Tani shko. Takohemi të zonë qitë. Mirë. E ke shpetu të sta? Të të kilja. Më pa një kilin? E qej. Palemi njerës. Atem, këto e një lashit për partizanin e plekosme. Armët akoma nuk i kemi marë. Si dhe qoftë të jetën, takomi po këtu. Mirë? Mirë. Shkuën? O, vëhanjë në zëvët! Ej, shok! Tani është rëzik të dalisht në rrugë. Qëmë prokë të mami e qërë sa tërën. Mirë, po qëndroj. Mi e vikushin njerë italianët, atje ke gazanët. A e thot hajmi qumës, po vljot s'kam, si qëtë njerë bëshkat. Si t'juj? Coli. Ti qenë këtë Coli, e? Qa, ku mjerë ti mu? Kam t'i gjuar se qëllon mjerë me lastik. Si do mos ato poshet elektriku t'lallës, e? Erdi Genci? Jo, ishtë duke që kumë. O pësë vënë oka që? Nuk e di. Kur sa skënderi se do bëhet aksioni? Nësë se shpejtë. Po ne, a do të në marin? Së më mërë mëndi. Puna jonë është vetëm të mlevin informata. Agim, u vënë ova i qikë. Ashtë zubi shytë dhejgjë. Dhe me zitë dhejgjë. Mirë. Ska gjë, shkojmë të shkë. Gjenci, a e të soli se ku të takojme? Po, a e sa që ju presë të mullarë. Mirë.
Hajde, fjallës. Pas ka ardhe për para nesh. Genci, a e the Colit për çfarë kemi thirrur? Jo. Dëgjo, Col. Ti kemi shumë erë nga zemër. O, depo në armëve. A e diku është? Depo në armëve? Jo. Nuk e di. Pa po të kërë mund të gjej? Shumë mirë. Shkojmë. Coli, shko tani. Ne po qëndrojmë këtu dhe po bëjmë si kur kullosim dhimë. Mirë? Mirë. Buongiorno, amico! Uè, buongiorno, ragazzi! Che hai portato oggi da vendere? Per vendere? Tartarughe! Tartarughe? Dio buono! Ma i soldati sono nati tutti in chiesa. Ma il mio amico, il cugino Pasquale, non è qui? Cuoco Pasquale? Sì, sta in cucina. Amico, a Mosca? Come no? Vai, vai! E gjete? Oh! Bravo, bravo, gje i vetmi. I vetmi, i vetmi, po në debatik s'po fusë njëma? Ajde, ajde, që do të fusim dhe në debatik. Vea aqui. Rego. Rego. Shumë mirë. Ulate. Tole. Ja plani ka zemë. Tani na tregu. Kumë të rojtë temë. E Majta? Jo, jo, e djata! Mirë qëna. Ta një shkojë. Shkoni, shkoni, pastaj shkoni.
Unë në meta shqiptoj me dhe herë plan. Mirë. Ja, përsa. Thank you.
onë si qenë këtë soli, bërë mirë që erë. Dhe gjotë, unë kam punë sot, ti merë doriun edhe kulonë. Në vërte? Po. Ti rritë me qika, ha? Mirë, mirë, hypë, hypë. Astrid, do ish mirë që para se çpijem armët në qetë, të siguronim shaftilografimin e materialit të ri. Ne duhet në ishim i sama parë. Ta një vjen shpresë, po dhe dërgoj një bisedrë me shumë të një bisedrë. Skender, shko si në pak parë? Shikoj që ka si e soli. Që ke jetë karrot, Vëtsel? Oshtë të gjallimi. E puna që qëmë juve armët. Shumë mirë ke bërë. Ta pus me në bërë? Aje, aje, së është nevoja. Thoni ju lutëm, sinjor kapitan, si ju randorë kjo material? Kretë rasisht, sinjor kuestore. E gjetëm të fshehur në një grobë, pranë vëndit ku përbënim manevrë. Ju falemnerit, kapitan. Për gjestin tuaj, nuk do të arrojt vendi e një, komandën ku shërbeni. Ju falemnerit. A mund të shkoj? Doger, urdroni, qëfar do të thot debatik? Djem të bashkuar antar të ideve komuniste. Komuniste? Këtë grup duhet eliminuar sa më shpejt. Si urdron së të kostor. Por më par, duhet zbuluar të paktin një antar i ti.
kap vështroje. Po ta kesh arruar orën e fundit, me siguria ty e ke. E gjeta, e gjeta. Arrum që aty e ke, haj. Për të funit herë. Po shiholi traktet në klasë. Lisni, po shiholi. Doni të tërgoni, e? Mirë. Ti, në rëqantën të përjashtë. Pashtu dhe ti. Edhe ti. Unë, pse zoti drejtor, unë nuk kam hedhë trojtë në klasë. Deri fjalet, marë çantën e dilë për jashtë pasëm. Zoti Mista, u zonë. Ata tretë që sot përjashtohen për një javë nga shkolla. Falni, sinjor direktor. Po më duket se nuk është e arsyeshme që pa u provuar faji i pyret për jashtojnë nga shkolla. Ashta, po s'ashtë arsyeshme atë e diun. I më nohë që pjetë e hendë klasën të anët më stollin gjerë të tila. Mirë dita. Mirë dita. Kur dorën, zëtëri, që farë të shëroni? 6 metrë kanë brikë. Qërë nëmë? Më e plasht mirë për dasëm. Të shëroni, kam sjallë të gjerat bukëra nga Italia. Faleminderit, nuk kam dasë. Elvurën e mora për qëtë. Vjen. Shtja li vetë. Skeçbek, kështu e ka jeta. Punoni. Kanja! E kanë përjashtuar nga shkolla. Qëto? E pse? Se kush kishe dhërë trakte atje në klasë, ja kanë gjithur fajn dhe agronë. A je për zhjo të mikësi punësh? Jo, vëllaj. Po atëherë pëse të përjashtuar nga shkolla? Sepse nuk i tregova se kush i kishe dhërë trakte në klasë. E kush i ka hedhur? Pon, kush i ka hedhur? Da të tregoshe po të qohë me dorën time në polici. Po të bifonë, Borgir, të regoja vetë papës, ku shiodhi trakte të klasë? Genci, reagimi. Kështu pra, shok dhe batikas. Sot, për të parin herë në mledhjen tonë, mërë pjesë një fmi që jeton kreti vetën. Por një fmi trim që na ka një muaj mjaftë në punën tonë. Ky është Tholi. Besoj se ju të gjithë një fmi. Për trimnin dhe për zgjuarësinë e ti. Tholi, që ke për të thanë dhe batikëzve para se të pronojnë organizatë?
Solit, për fasit pranojmë një organizat, vetohësis do kërsesh as gjakun për lëvizin në asojnë shqintarë dhe për komunizmë. Vetohët! Ja, dhe në trakte që janë djetë në klasën e zotit Misto. Kur me të njume se kanë helën? Besoj senatet. Pasore së fundit të mësimit, a ishë në mundë të qëtë të tërë? Së vërëran, i kisha mbyllur të gjithë. Ty një tjeta. Tardi shërëni. Kam ardhë për punën e djallit, zotit dhe gjithë. Pa keni përjashtuar patit dojtë nga shkollë. Shtu thonë gjithë prillëri. A së njësë pranon se birë jashtë pajtonë. Atëherë, ku që hodhi këtonë klasë? Unë? Pikër ishte për te kam ardhë. Kjo të regoj se ku që hodhi trakte. Ku që hodhi? Agronë, të regoj zë të rive se ku që hodhi trakte të klasë. Kenci, reagimi. Vizë, më të mirë të popullit tonë. Sot, dërgjen në përburgjet e fashizmit. Vëlezër, motra, të gjithë juve, që është shtrejt, diria të ambiton. Kush është? Hape, hape. Kush je ti? Jam unë mësus i agimit. Do t'ju them diçka me shumë rëndësi. Më falin që po e shesoj zonjë, po agimi është rezik. E diktuan të shpëndan të trakte në klasë, tani duan të arrestojt. Që që më gjallë? Në shtëpi është? Jo. Atere mos unë bistiko, zonjë. Shkon i lemërin të fshijet sa më shpetë. Tani, më falni, duhet të shkoj. Ditën e mirë. Shpres, duhet t'ikim sa më parë. Mirë. Astrit, agimi... E dëgjovën e në matinë. I thujtë mos flesu në shtëpi, po të fshijet gjikundit e këshokët. Gjenci! Jo, pëse qëfar ka ndodhë? Ate e tim ne, ki përgjigje për shkatë pësë. A është pje për jo, Gjenci? Jo. Sergio, kontroloni, gjetës gjithës gjaldët prishti këtu, dhe me tartë aj arastoni me një herë dhe sydën në kostorë. Leonardo! Unë përgjigje tani, se ma shka shpetoja tjetëri.
E genci, as me rushe në shpi. Se qfare don? Kam një punë me shumanci. Fika ransi së tuaj, shko se në kopsht e ke. Mrushe! Mrushe! Genci, genci, kërimi! Ku, jam o genci të ashe? A gjim duan të kapit. Gajmone veshti. Në shpinë ti i merdi policia. Dë gjogins, duhet t'ikim sa më parë që këti. Ata në baset kanë gjurmua. Jo, vëzikshin gjithë së më ka pas njëri. Të ka parë, së të ka parë, siguri është siguri. Merushe, si do t'ja bësh për flamurgët? Nesë në mëngjes do mundohemi t'i shpëndajmë. Mirë, vëzik e fashizmi. Liri e popullet. Poni Lëvizje. Luni mos i diktoj në një një kapin. Të një nuk kam e një rezik, se në i barua. Ashtu, shumë një. Lëmë tjema. Merushe, vetëm to kanë betë. A shkëm tani që ti dërdojmë dhima të partë? Mirë, shkojmë. Atere më po shkoj, ti dërdojmë samë shpejtë dhima të agimë. Mirë. Jam të mirë. Jam të mirë. Ti është koj puna sot, ojnë dëshiri? Jo. Ndhima ti mbrodhëm shumë shpejt, dhe asë njëri nuk në gjëmojt. Mos harra, jo. Lumin në vetë një. Mirë. Avanti. Zoti kvestor, agenti Jorgo ka zbulur një qerdhe komunista është në rrugën Bogdani shtie numër 91. Rruga Bogdani numër 91. Mirë, nëzito lejmëra Jorgon se po i tërgojmë njim. Si, jorësi. Franco! Franco! Guarda cosa ti costò? Te lo coglie? Io. Hai fatto la scappa da Sicilia in demonstrazione. Ashtu? Mir. Da tamar vetne più.
Kur se ti merr disa polic dhe shkoj Jorgos nim sa më shpejt me këtë adres. Zjorsi. Atere kështu, ha? Juve do dini nga dera tjetër. Mirë. Vdekje fashizmi. Liri i poplit. Atere, ordo, të priti këtu. Kur vinë tonë e të vinë që të pasë. Si, ordo. E, Bruno! Në një së përdojnë në sotit, o kërë. Në shkuat, dhej. Mirë. Pas meje. Zotim sus, këto janë ato dyshoket. Sa po të erët, do t'i shpini të kajo baza që biziduam bashkë. A pse të mos i ndodhin këtu? Unë edhe gërëm i gjithë ditë në shkollë. Kështu që shokët asë njëri nuk do t'i shetësojnë. Familja ju i ka rënë sytë armikut. Shokët duen shpen një basë me të sigurt. Mirë shokja shpresë. Dhe proni ashtu si tjetë me arsyshme. Atere shok, mirë se erdhë. Mirë se gjerë. Shpresë, që ke dëgjuar për cionin dhe gjithë? Flitet se i kanë torturuar rëndë.
fatikasit kanë dokumenta shumë të rëndësishme. Po sikur, ato të bie në duar të armikët. Mos u shqetësoni, shok. Dokumentat që kanë debatikasit, u thashtë në i dorëzoj. Për këte, ngarkova kosën dhe me rushën. Shtylla teke. Ndërsa për brinjë saj, gjindet pema ku kemi fshehur thesarin. E kupton? Pa. Atëherë u përshkoj të marr thesarin. Ti ruaj njërë këtu, pastaj eja. Mirë? Mirë. Besoj ne këtë punë. E pa atëhere, kush e ka marrë? Ja ku është, dhe thesari juaj. E shikon djalosh. Ne vedim t'jus shka. Prej te kërkojnë të mësojmë vetëm kush janë uhesi tuaj. Fol pra. Të pysë për të fundit herë. Kush janë uhesit tuaj dhe ku fshihen? Nuk di kur gjë zoti kuestor. Si nuk e di? Po traktat në klasë kush i shpëndau? Nimet për partizant kush i mlodhi? Fol! Se hesht? Do të tregosh, ha? Mirë. Vazhdojnë akoma. Si u dronë. Qo? Zënë zëti kështor. Po pëse së vazhdo një torturën atëherë? I ratë fikët. Ta marë, djallit ta marë. Po me atë jetën qëpe? Ate po e mërë në pytje të nëmë të marë ju.
është i smurë, zoti kostor. Ashtu? Ullu. E shikon që bënë kukëpërtsia. Po t'kishe treguar, do t'lironi me njerë. Dhe gjonë? Dhe me thanë ke vendosur të heshti ishtë gjerë në fundë. Mirë. Franco. Filloj me atë mënyrën tjetër. Në kupton? Si vërdon. Filo. E, do të regosht të një kushtet vëllë dhe që tuj. Signor Castore. Ashtu? Po. Franco. Udroli. Qka njërë? Ka parë mësusin bashkë me ata që noqë ti. Ku? Po kalojnë rrugën i Sabuletini. I noqëa pas përpunën në sytë. A tjo të arrestoj mësusin? Jo. Susi nuk do të arrestohet. Pse? Do të përdorim një taktik tjetër. Qëfar taktikit? Nesër në mëngjes të Jorgo dhe Franco, qëfar do bëjmë? Do merë një kapter Brunën. Soli, në qofë se nuk dalim do të që këtej, shokët s'kanë si shpëtojnë nga reziku. Po sikur që jetët në një, që të lemërim susin për gratë në që është lejdo. Kusht dhe t'i lemërojnë? Këtu janë të gjithë fashistë. A këtejrë si të bëjmë, që të shpëtojmë shokët në reziku. Duhet me nduar akoma. Eskender, gati janë shokuandot. Astri, ja ta një sotë. Jep një shpresës dhe i thoni që duhet shpëndam me njëherë. Mirë, unë ta një po shkoj. Shtëpim për mjëll me kuqë. Ju në rast nevoje ke i dherën tjetër. Mirë. Miru papshë. Miru papshë. Astri, po si kur që ndërëm gjatë këtu, si do t'im bëjmë lidhët me shokët e qetës? Gjdo gjë do t'a bëjmë në për njëtë mësojësit. Për atës besojt dyshoj njëri. Thank you.
e Jorgo? Diri tani qdo gjo vetë në rregull. A thutë të kuptoj gjë? Se besoj. Kjo s'ka shlindur ka që bukur, sa që me sigurim sukësit të tjetë brenda. Do me thënë, fëmi të reguar shdo gjë? Po, bile dhe thesarin e debatikut. Ashtu? Po. Dhenë? Je. Ja, tani më rova. Se u shokët? Po, është sa larkë. Atëherë duhet të zituar se ata janë rrezik të madhë. Mirë. Unë i mjekova vetëm plagën. Përsa i përket stomakut, asnjëri nga të dy nuk paraqet në një gjë me rëndësi. Së doktor, po ata mram kanë qaj gjithë natën. Unë nuk konstatova gjë. Me gjithë atë për siguri ju sot, i jep një vetë në qaj. Sure, doktor. Hajtë, hetë një farë. Thank you.
për një 100 do të paguajnë. Lagja me shtëpite varfra, shtë rrug dhe rrugic është dëshmije gjallë luftës që zhvilluan debatikasit krahas bëlezërve të tyre më të rritur, për agimin e ditëve të radhë.